Këtu është Big Brother, këtu nuk është ashtu histori me Jo, unë heroj, po ata shumë filma që me ti më aksion. kon lider. Këtu ka vetëm shpata, thika, Edhe të paftyrë si puna jote. Po, edhe të ka dhe fliq si ka puna dhe të jote. dashurum, ka dhe dashurum Edhe pleq si puna jote që merren me femra. Mas 50 ditësh e bona unë për qafu Pleq aty Brikena. që merren me Mas femra. 50 E qa i bone ditësh- Brikena, so Artan? Mas 50 ditësh e bona Brikenën falso me e përqafu aty sepse po u drithte se do i E hiqte. jo, tash qa i bone? Tash qa i bone? Po si gjë? Pse ju afrova? Po, më fal, Mërzite po një pyetje. se ajo është... Ate, ta Ke bëj një tu fol pyetje me unë? mu. Ta bëj një pyetje? Ke tu fol me mu. Ate, po. Unë ke shtu fol diçka me Si u to. afrova për shembull? Si e mendon ti si u afrova? Qysh? Si e mendon ti si u afrova unë asaj? Si e mendon? Si e Ti e imagjino? mërzit, ajo tha disa largoju se jam të dash me fol, ti s'more Fal, të vesh. bëj një pyetje, a e preka unë apo tha largohu? Unë s'du të largohem. S'kam qejf, se kjo këtu është hapësirë për të gjithë, as nuk e zunë Je një plakush i bezdisshëm që merresh me femra, s'merresh me burra. Bravo Teo, të lumtë Teo. O, sa i Boj fliq, izmet fikut. O, Fiku, bo, bo, sa i Teo. fliq je. O Teo, fiku, fiku. O, bo, bo, plak i flliqt. Shumë është interesant Artani. O Teo, kape fiku se tiku Teo. Se pra punë qartë, Teo. O ta, po s'veni çik turp kur shohin njerëzit që degenerosh kështu. e? Ç'ke ti se ti vetëm. Bo, Ti bo, po bo, i bo, sa i zmet flliqt. vetëm asa për atë që ke ardhur punë. Ha, është për qesh? Teo. O Artan.